Malisheva Dubai, bac. Dubai, vallahi. 150.000 euro, por tri banesa, cela kotin. E qysh ja ke lënë emrin, qysh e ka? Emrin tem. Emrin Po, vallahi. Unë më thanë, qysh me ja lo emrin, qysh e ka atë porin, janë gjetën vetë. Këto më thash, a ma falni mu emrin tem. Tha, po, mërë si ja je, po. Ka të shkujnë a punoj, bile shpesh më the, to bo, bo, bo. Nuk po më thërret se për të nimoj për bobon e ty. Qysh më Po. të nimon ty, Po, a? valla, se ti e lutë plak, pa them. Edhe luftën a pas refugjat këty shumë. Kush a ardhë refugjat, ja dyrt qelë, ku sa ti ka pas. Si i këna shtine për aburë, sa buk na kanë dhonën, kashorën, valla, unë rrish na kajherë, kur vishin do pidrenite, do pleq, kuhrat kallamuqit në gjep. Me moj shpirtin dhe ka ki bre buk. Unë pe marrë kacin, ti kozmën, se ti e lutë dyjat. Ka që i vogël, Po, a? ka që i vogël, vallaj, kejti di sanet. Ta mushën e kalitën, unë i graj ti, jo, po pse rëdzëll kalitën, të rëdzëll ty. Po. Qa e më kryesore për neve, më sot një herë për herë, ka hec, shka s'banës me hec hiq, ka hec për para. Kanë kap të rritë për para, Fin gojmë ka pak të rritë, për në gojnë e neve ka pak, po ndryshe akoma herët pak, se nuk ka parë të lezet që shka pas për para. Se lezet nuk ka pas që shka pas për para, Pra e ke lënë Zvicrën, Me ka domethënë. krejtë për në Zvicrën. unë Edhe s'kam- s'do mu kthy më Sa- hiç Ja, aty. ja, ja, pensionin e Zvicrës e kam, pesë banesa, një lokali kam më lëshirë. Po, a? Po, për ca fëmijë kam, jetën e kam. Që të më qatë, në 3.000 euro orën këtë kom tuk s'kam. Na këto po e shohim një shitore ku mbledhen. A jeni lodh? Jo, jo. A jeni mirë? Mirë. Qysh je bac? Mirë se erdhët edhe ju. Mirë se ju gjetëm, si je? Qysh po kaloni, a jeni mirë? Me shëndet? Mirë, mirë. A muj mu ul pak? Po, marrë që jo, po. Qysh po kalon bac? Mirë, mirë. Me shnet? Te, te dikon se me shnet vjet janë bo, valla. Jo, bre, i fort, hala Jo, po dukesh. Valla, po, visi... Ko gjatë do Sa vjetë? vjet i ke bo? Po, i 12 vjet ty, se ti edhe me shkollë, ti bile ma e afron ma gatë. 70 e diçka. Vëlloj po për 79 jam. Ah, ja qëllova. Ja, vëlloj po. Qysh je këtu me nipin, a? Mirë, vëlla nip e kam ta. Okej, qysh po kaloni? Mirë, mirë, ha më më gëllë edhe në gëj. E, e ky do me thonë me ty po rren këto, Me a sa mu, valla. vjeçar është? Po i, i 4 vjet i ko, që edhe me 10 ky e di, sa vjet i ki pa të kjo? Sa vjet i ki Sa bukurosh? Që? E qysh ja ke lënë emrin, qysh e ka? Emrin tem. Emrin Po, tem? vallahi, se unë më thanë, qysh me ja lo emrin, qysh e ka atë porin, janë gjetën vetë. Këto më thash, a ma falni mu emrin tem? Tha, po, mërë si ja je, po. A emrin tënd ja ke Po, valla, gjetë? emrin tem ja kum gjetë. Ti hala gjallë nuk e pas Ja. ani, kështu që... Po, ta qef. Po, ta qef, ja Ani li. shumë mirë, edhe peqeshi mirë me to, apo? Valla, ka të shkujnë a punoj, bile shpesh më the, to bo, bo, bo. Nuk po më thërret se për të nimoj për bobon e ty. Qysh më Po. të nimon ty, Po, a? valla, se ti e lutë plak, pa them. Sa mirë, o bukurosh, apo do me na fol diçka? Fol. Hmm? Qyre, se ke zuja o, njëve më nasis. Ja, pi Më na vjen vizito more këtu. pak. Pi vjen Pi more. vjen more. Pa qysh po të shkon pleqnia. Vëlloj ti që tash mirë. I fort, po I mirë, dukesh. bërë qatë veshtën, po. Me Qa po, ki me na thonë diçka për Kamir? Për rinin, qa, qa po dënë? për Një rinin, mesazh, a ki? për, për rinin, pravo kuftë, rinia u ka orë puna mirë. Na për para, a kon s'kome, me tanat. Kemi pas, qysh kemi mujt, kemi rinu. E tash ta të rritë shyqyr, edhe në me vjeti pequjnë mirë, se na për para, ma ndryshe jena kon. Nuk nuk e keni desh, se që ishin forcë kur tash këta të rritë. Se i nati ish, i nati mojshin. Ja ky këto, e ja ky asi, e që tash të rritë valloj për asi ishin shumë mirë, bravo kuftë. Mushin me moj qështu, mirë e kanë. E për ngucotin, qa po na fol, ba? Çfarë Për- ka për- tuni për është? ngucoti- Na kalum shumë mirë, na pret shumë mirë. Po, i- hajtë bon shi ju se një orë më na vizitohe. Mirë se ju kena Po, po. gjetë. E ngucoti që shakonën, ma mirë s'ko qysh. Peqeshi mirë. Na edhe, me na edhe, tjetrin. edhe luftën na pas refugjat këty shumë. Kush a ardhë refugjat, ja dyrt qelë, ku sa ti ka pas. Si i këna shtine për aburë, sa buk na kanë dhonën, kashorën, vëlla, unë rrish na kajherë, kur vishin do pidrenite, do pleq, kuhrat kallamuqit në gjep. Me moj shpirtin dhe ka ki bre buk. Kum pas një djalë në Itali, veç këj ke the ke nona ka buk. Po mëre, ja kap ke bukën, ja qitë ke qytin sakak, se dikur mete në ratë, pi ujës. E a po sheh ndryshime bac pi kohës të mahershme dhe pi kohës satshme? Ndryshime? Po, qysh nuk ka ndryshime. A pozitive a negative? Po, Ty ata? A ka ardhë ma mirë, a ka ardhë ma mirë, ma, ma mirë, ma mirë, ma mirë tash për për ngon kurgjo tash. Mhm. Ja, ja, ma mirë s'ka qysh. Inshallah, ja u nga Zoti të në trive qështu, me të mira. A e ki një mesazh për njerëz që e kqyrin këtë video? Ha? Një mesazh, apo ja jep njerëzve që e kqyrin këtë video? Një mesazh, çfarë do të po. qoftë, ça i kishe thonë njerëzve? Njerëzve? Me punua, me, me u shkollua. Me, ja, ja, shkolla. Shkolla është për, për shkollë, lum ai si i shkollon fëmijën. Se sen ma mirë. Mungon kurgjo. Kurgjo. Po. Krejt kushtet i kem edhe po. do të me ndjek shkollimin. Po, shkollën, po, ja, shkollën. More me, me shit, mazallah, te në prag e fëmijën mas me lonën, sikur përpara se jena kona. Ti bacë edhe me nipin të që ishe mirë, pas ke shuk të Ja, po, po jo, na po, se jo kam edhe të një, po ai ma ndryshon. E qysh më the, më the që ky të thët mos puno, se je ploka. Po, bo, po thet, po, bo, unë pe marr kacin, ti kozmën, se ti je lodh dyjat. Ka që i vogël, Po, ka që i vogël, vallaj, kejt i di senet. Ta mushën e kalicën, unë i grajti, jo, po pse rëzën kalica, së rëzën ty. Po. Ka që i vogël, me i të sena, po, po, bravo. Po doj ka shumë edhe emrin ja pas ke për po, Tritonin. Hmm. Okej, baca Jetulla, na, na s'po të ngacmojna ma shumë, faleminderit. Ale, ale, për ju, faleminderit se jemi ardhë, keni gjetë kohë me ardhë. Shkojna pak po flasëm edhe me atë bacin. Qysh je i nderum? A je lodh? A je mirë? Edhe ti me nipa? Po me nipa të gjithë. Në telefon ti, a? Po, po, s'ky në telefon ndryshe se kokë. Qysh po kalon, a je mirë? Po e vallaj, mirë, po kaloj mirë. A mundesh me na prezantu? Po, unë jam Fazli Shalaj, në fshatin Mucat këtu, i njohur Mucat faleminderit si njohur me në vizit të përsoja, që e më kësore për neve. Mucati një herë për herë, ka hecë, shka s'banës me hecë hiq, ka hecë për para. Kanë kap të për para, Pi ngojmë ka pak të për në ngojnë e neve ka pak, po ndryshe akoma herët pak, se nuk ka parë të lezet që shka pas për para. Që lezet nuk ka pas që shka pas për para, Vishëm për perëndimit, një javë ditë i shkoj shitësë një presë, në sot shkoj e jesë jetë në pje, kush nuk, nuk ta vënë thumë mujnë ma, a u dënë. Mhm. E mirë i kanë bo punë, se nuk të dhe mirë i kanë bo, unë për shembull, s'ku pas 18 vjet fëmijë hiç. 18 vjet s'ke pas fëmijë? Po, 18 vjet s'ku pas, mas 18 vjet që djalë që e po, që të kërë, to kam nip, ky nip kukëzi është, ishim një A po, a, okej. O, mashallah. Ka gjithë që tri vjetë i gjysi, ka së kur si dha i kë, mm, drum, të po, shët, drum besa, më ditë kë të vje së tashti, ba, ba, unë gjithë ti aty, unë e vaditi, ti unë gjithë pi qaj, në përshimur aty, unë gjithë pi qaj. Ka zhvogël për e një pa që sa mirë po vjen. Hajde drum ti kam në bërë, me që thonë që, i nërkojshëm, i sharkojshëm, Interesant, vje mas mi, ai mohe se janë gjithë mira unë në tukë, po me se kam një të asrejti, s'kam shka e maj. Po... A po të ngën, bile po, djali, po? jo, po të këtë të se, se me rënë, me rënë a shkuen në xhenet. Me rënë a shkuen në xhenet, po bo si kanë qatë mi, dy vojzë i kam me që të një. I ka djali. Dy mesa, dy mesa, edhe dyve ja kum siguru jetën. Këtina mesa ja kum siguru jetën. Edhe nesër më shu shpiti, hak më më po, se ka më pojnë. E, ti ke qenë mërgim, apo? Po, mërgim. 40 vjet ke jetu? Me gjithë gru, me gjithë gru. Gruja i ka nejtë 23 vjet, prende. Ma 23 vjet, më se foli që djalë zoti, mhm. ku i buri djali 6 vjet, tha, Unë a për vetim në ngosh mund të shka, unë të me bo një punë. Dhe shembe ku jam, unë të me lëshua këtu. Se njëse që këtë djalë në rritet që kësë në kthehet më pra. Edhe vendos me lonë mërgimin? Gruja, gruja la për mërgimin, unë kom nejtë. Po kom nejtë, unë ma shumë kom nejtë këtu. Këtu ma shumë kom nejtë unë. Tre të mo, tre muj, këtu, tri ditë atje. Edhe si dura, që te u pëtas, u pëtas i shtu që dura ku pos. Therën peshkive në raport në Skënder Kleskin e Basinin Zonin, mm -hmm. jo në Afirmanit, ai ka di, për që atu dhe di që ai. E ma shkurt, më soti mirë i ka, E ti qysh vendose mas 40 vjetëve, do me thonë, a ke zor për ty Nuk ke me lon, në cilin vend ke je ko? Sankt Gallen, po, në Sankt Gallen, në Zvicër. Në Zvicër, a e ke lon Zvicrën, do me thonë? Ka krejtë në Zvicër. Zvicër. unë Edhe s'do mu kthy mo hiç. Ja, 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 pensionin e Zvicrës e kam. Tash për të të gruja me mërë, ka pos grupe e ka nërë, po për të të me mërë që tash. Që tyne, ja kum jetu, se kam një pesë banesa, një lokali kam Malishevë. Po, a? Po, për ca fëmijë kam, jetën e kam. Që të mocat... Ti ku ke i posur, pas ke pore. Që të, që të mocat, në 3.000 euro orën, ku kom tukë s'kam. Nuk kam në 3.000 euro orën, tukë s'kam. Se tu ka shko të mocat shumë. Në Malishevë, në përgjithësi shkon Ja, ja, si do mos, që tash mocat ka hypë shumë, se janë E sa po shkon ori 3.000 euro Na 3.000 s'kim ka shku të 5.000, 10.000. Ngucat. Po na 3.000 s'ka hiq. Pa i do me rrugë për asfalt, se për pa rrugë, ja. Po, po. Për pa rrugë 500 euro e gjonorin, a u danë. Po, normal. Për pa rrugë, a kështu? Ja, për një të... Sikur Malishevë. Malisheva Dubai pas. Dubai vallahi. Po, ja, ja, Malisheva. Djali ti kërë morë bashkë. Bashkë i kena marrë valla cilla katin djali e ka marrë Malishevë. 150.000 euro por tri banesa cilla katin. E, unë po them Dubai, Malisheva. Dubai dhe. Edhe ndrejt sheshja, ndrejt krejt. Po, vallahi, edhe e kanë asi Edhe përfundojmë më tepër. Po, Nuk mos kemi tani, nevojë, e, ju përshëndes, faleminderit ju përshëndes shumë. një mos që një orë këtu, na keni vizituar. Faleminderit shumë i Edhe nderuar. dolëm se vetë atyre balicës jo. Po, Edhe dolëm- zorën e, e kam atë balicë. Po, Qikën. dolëm Po, se bep edhe na. Po. Kur të vish anej na takomi. Po, hani. E, ju përshëndes shumë edhe i pas një nipat shumë të mirë, Ja, ja, inshallah i mas, rritni mas mi, asi, mas mi desh ne nuk i morëm pranë, se ai sjona për she. Sa bashkë që na për vitë me thonë, ka dy orë, si të orë. Me që me nipat juj, do të thonë, a? Po, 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 kish, ai se duhet ati në kja, po, unë e vinë sabah, sabah veç sa që. Ka zek se, ka zek se tjetër, po, pse veti ki? Hajtë, ka zek. Pi vjen more, Je zek, tëre. tri e gjysë tash i ban. I gëzofshin, inshallah edhe një qenë. Baca e tulla, i po që me jetë nipat e kupshi me jetë Fale- edhe fal- ju. faleminderit. Ke shumë dere dhe Fale- knaqësi me ju taku. Faleminderit Faleminderit për shumë juve, për pritjen. senior. Ju rujt Zoti, faleminderit shumë. Tonë inshallah. Na ju përshëndesim prej Ngucatit Malishevës, një super vend me super njerëz, super energji, kena kalu shumë mirë, edhe po shpresoj që edhe ju keni kalu mirë me këta minuta me neve. Faleminderit. Shihemi.